Kalojmë tani në një ekspozit arti kontemporan. Po, treguar të gjithëve që ky emision përmban dhe kulturë, jo vetëm budalliqe. Mirëmbrëma. Merhaba. Mirëmbrëma të nderuar pjesëmarrës, të nderuar zoti kryeministër. U çe karamar. Është një kënaqësi e veçantë. Ekspozitë rëndësishme duhet. Juroj mirë se ardhën sot në ekspozitën e parë për vitin 2022 këtu në qendrën për hapje dhe dialog. Po. Si unë edhe qendra kemi kënaqësinë veçantë, kemi qendra shoqëksaje. Si Helidon Gjergji, një artist multidimensional. Shoku i Ramës, domos do. Në bisedën me Helidonin, u befasova kur ai refuzon që të jetë i pranishëm në mediat sociale. S'ka Facebook, po pra, një artist që koncepton artin e tij me vrullin mbi vrullin e like-eve dhe për gjithë besimin virtual. Kalojmë direkt brenda ekspozitës se çfarë po ndodh. Kemi kryeministrin që është Po pikturat ku janë? Çiki i hutuar, priste piktura, por në fakt këtu ka vetëm kështu, piktura në mure. Na janë ato gjërat aty në mure? Po pra. Si, po i mbushet mendja Ramës, ha, sigur. Ka bërë gabim që erdhi. Priste tjetër gjë. Edhe ne në fakt. Ndërkohë që Elidoni po i shpjegon me këmbë dhe me duar se çfarë ka bërë, si ka pikturuar. Okay. Por në fakt ka dhe fotografi dhe veprat e vërteta janë këto. Ja, ka screenshot-e to. Po, ka bërë screenshot-e dhe i ka vënë në kornizë. Ky është arti kontemporan. E pa ka brat pullën e zezë aty pra. Kaq pa Edi dhe Happy Crown. Përshëndetje të gjithë iku. I zgjënjur duke trama, se doli gjë kjo. Dhe ai keq nuk i doli se mori atë prezantuesen me vetëm duke dhe mori atë. Po le të shikojmë mirë se çfarë bëhet këtej nga dritarja e Rudina Gungës. Po kishin ftohtër në fund. Do të kalojmë pa humbur fare kohë, se na kishte marrë shumë mall, do të kalojmë pa humbur fare kohën në aktualitet, në lajme. Jepi. Ne natyrisht që edhe duke qenë pak pa qef, lajmet nuk i kemi lënë. Por na kishte marrë mall kështu ti komentonim me ju, që të na i Tu na ke gati. Ti dëgjoni edhe ju nga ne. Po, pra, po, do ta nisim me atë lajmin që këto ditët po na shoqëron më së shumti, është i ftohti, acari. Ulta, minus, as makina nuk ngrohet, as gjë nuk ngrohet, as ne nuk ngrohemi. Ters, ters, por do të kalojë se janë vetëm pak ditë, janë jemi në dimër, kështu që nuk kemi çfarë bëjmë. Po ndonjë ngroset e këmbët apo. Do të jetë i acart edhe ditën e sotme, kështu që duhet keni shumë kujdes, edhe kur dilni, edhe kur esni se ndoshta edhe rrugët në cilat do të esni kanë ngrirë, keni kujdes dhe me makinë. Sot keni kujdes vetëm fjalën kujdes. Bravo, fjalë me vëmendje. I dhe mikrofonin tash, pa.